Tri dit janë ndashur Ganimete Muharremit, që të arrit të aplikoj për subvencionim për blerjen e teksteve shkollore për vajzat e saj. Problem po kemi shumë, se s'ko muj që tri dit jem të provu, nuk po më ndëmu kjoj që heqin sistem. Nuk po më pranon, as i majdhe, as heq kurqa, as në dhonë. Ankesa si të Muharremit kanë edhe shumë prinder të tjerë. Kjo është konfirmuar edhe nga Këshilli i Prindërve të Kosovës. Ka pas ankesa se njerëz kanë aplikuar shumë 100.000 njerëz për një herë. Edhe lingu e konë i blokum. Tashme kuon po aplikuar njerëz pa problem. Kryetari i Sindikatës së Bashkuar së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Rahman Jasharaj tha se mos shpërndarja e teksteve shkollore do të jetë një sfidë e madhe për nxënësit dhe mësimdhënësit. Mësimdhënësit do të jenë të sfiduar nga se një pjesë nxënësve do të fillojnë e do të vazhdojnë pa tekste shkollore, e mësimdhënësit do të jenë në sfidë nga se me plan program duhet të fillojnë, sidomos javën e dytë, për zhvilluar njësi nga ky vit shkollor, por do të kenë vështirë sepse do të njenë keqë se disa fëmijë nuk kanë tekste shkollore dhe fatkeqësisht në vend që qeveria Kurti siguroj mjetë për teknologji bashkohore, për laptop e projektor, që t'i ngjashojnë shkollat e Kosovës shekullit 21, ja që këtë vit shkollor për e fillojmë edhe më kesh. Për tri ditë sa është hapur aplikimi për subvencionim të teksteve shkollore në platformën e Kosova, janë pranuar 51.200 aplikime. Për nxënësit e arsimit në nivelin e ulët klasat 1 deri në 5, do të ndahen nga 80 euro për tekstet shkollore, derisa për nxënësit e arsimit në nivelin e mesëm të ulët klasat 6 deri 9, të cilët i kanë libra të siguruar nga viti para prak, do të ndahen nga 30 euro për mjetet mësimore.